sot jemi në shkollën Njazim Astor, njësinë administrative Sukth, për të filluar procesin e prishjeve të godinave. Sot fillojmë me këtë shkollë. Njëkohësisht në njësinë administrative Ishëm ka filluar dhe shembja e dy qendrave shëndetësore. Në bashkinë Durrës do prishen rreth 15 godina arsimore, të cilat për cilat akti ekspertizës institutit propozon shembin e tyre për shkak të amortizimeve dhe dëmet nga tërmeti, dhe do ketë rekonstruksion për 7 godina tjera arsimore. Ky është një proces që sapo ka filluar. Shpresojmë që çdo gjë do shkojë mirë, domethënë ne paralel po ecim edhe me miratimin e siteve të rindërtimit, të cilat do të jenë jo vetëm për njësitë e banesave, e cila është ajo prioriteti për cilën ato po kryen si studime, por edhe për hapësira sociale, shërbimesh e tjera për gjithë qytetarët që do jetojnë atë. Bashkia Durrës po punon me këto dy probleme, le të themi, platforma, le të themi, që është rindërtimi, i cili është një proces që nuk ka ndaluar pavarësisht pandemisë. Sigurisht, ne kemi edhe grupet e terrenit, të cilët merren me çështjen e pandemisë, të cilët suportojnë pensionistët apo ndajnë ndihmë. Deri tani kemi arritur në një suport rreth 3000 familje në total, që kur ka filluar, që kur është miratuar akti normativ për dhënien e ndihmës. Gjithashtu, këto janë procese të cilat po përpiqemi që ti menaxhojmë të dyja njëkohësisht dhe nuk janë të varura nga njëra tjetra. Sigurisht familjet të cilat kanë qenë të prekura nga tërmeti, në aktin normativ të që ka dalë për Covidin, kanë qenë pjesët të cilat kanë përfituar, kështu që ato janë suportuar me ndihmë ushqimore nga ana jonë. Të ato që janë në ndihmë ekonomike, familjet e pa punë afare, pensionistët të cilat janë patronazhuar nga stafi i bashkisë dhe ndërmarrjet e varësisë, edhe familjet e dëmtuara nga tërmeti, cilat kanë humbur banesë apo që jetojnë në çadra. Fatmirësisht në Durrës ne nuk kemi pasur vatra konkrete problemi me fasonerinë. Është lënë sigurisht që ajo menaxhohet direkt nga administratorët e fasonit. Mbyllja e fasonerive është një vendim i cili domethënë është delikat sepse nga njëra anë çon njerëzit në shtëpi pa punë, nga ana tjetër ne kemi prioritet jetën dhe sigurinë shëndetësore të qytetarëve domethënë. Kështu që me këtë koordinim punën po përpiqemi që ta me administratorët e shoqërive ta menaxhojmë këtë situatë. Në mënyrë që mos kemi raste infektimi apo masive, le të themi.